Pak ti kodi zgjedhor, por o erdh Byrykbashi nuk është reform. Antari grupit të dialogu që ka negociuar ndryshimet në kod tha se Edi Rama mbajti pen komisionin e reformës zgjedhore. Edhe gjatë periudës më shumë se 3 mujore të grupit dialogut, Edi Rama refuzoi çdo element, çdo kërkesë që do të mundësonte reformën zgjedhore. U refuzua kërkesa e opozitës që të zbatohet marrëveshja konsensuale midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike dhe forcave tjera për ndryshimin e kodit zgjedhor, i cili do të garantonte sipas asaj marrëveshje mos ndryshimin e sistemit zgjedhor në mënyrë specifike, mos heqjen e koalicioneve siç kanë qenë më parë. Por Byrykbashi nga kurësia e rënë me 1/3 e listës së mbyllur dhe 2/3 të hapur ishte forma më e mirë në këtë moment. Në Tiranë, që ka 36 mandate, do të jetë 12 mandate në listën e mbyllur me rend fiksuar dhe 36 mandate në listën e hapur. Pra totali i listës së partisë është 48 mandate ose koalicionit. Do të jenë 48 mandate. Që do të thotë 12 mandatet e sigurta janë vetëm 25% as ose 1/4 e listës. Pra jemi më shumë se sa kuota prej 2/3 që i nënshtrohet votimit parapërqyes. 36 kandidat të një partie në qarkun e tyre do të garojnë duke u zgjedhur, ta theksojmë, pa asnjë herës. Kush merr më shumë vota do të marr mandatet që zgjidhen nëpërmjet këtij mekanizmi. Mjafton një vot më shumë, zgjidhesh. I pyetur se ende shumicën e kandidatëve do t'i zgjedh kryetari i partisë, Byrykbashi tha se është bërë për të garantuar kuotën gjinore dhe për të futur akademikët në kuvend.